Grecia është rrequr përkohësisht nga kushti për çështjen Beleri dhe ka firmosur draftin që përmban kapitujt e parë të procesit bisedimit për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tani mësohet se letra e presidencës spanjolle të Bashkimit Evropian me kërkesën për paraqitjen e udhërfyesve për kapitullin e parë të procesit bisedimit për antarësim ka mbërritur në Shqipëri. Dokumenti është miratuar nga Këshilli i Përfaqësuesve të Përhershëm në Bashkimin Evropian. Pas negociatave diplomatike të Gjermanisë dhe presidencës spanjolle të BE-s për të bindur Greqinë që të mos bëhej pengesë. Pas mbërritjes së letrës së presidencës spanjolle, së shpejti do të nisin bisedimet për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kujtojmë se ndërsa Shqipëria po përgatitej për hapin e dytë për nisjen e bisedimeve të antarësimit, Greqia lajmëroi se do të bllokonte procesin për shkak të paknajësisë me cilën po trajtohet çështja e Fredi Belerit. Por Athina u tërhoq duke e cilësuar dhënien e letrës si procedurë dhe se do trajtonte Belerin si kusht në vazhdim. Ngërçi tani u kalua dhe bisedimet për antarësim të Shqipërisë në BE nisin së shpejti me shqyrtimin e dy temave thelbësore. E para është çështja e sundimit të ligjit dhe çështja e dytë është reforma në administratë. Procesi i bisedimeve pritet të jetë i gjatë për disa vite, por përfundon me antarësimin final. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.